e ndërtuar në shekullin e 13 si një qendër bizantine. Kalaja e Drishtit është ndër të vetmet që ende jetojnë familje. Ndonë se gjendja ku ndodhet nuk ka nevojë për shumë komente. Sërish ky monument kulture tërheq interesin e turistëve për ta vizituar. Ndonë se lënë arres, ku mungojnë investimit prej shumë kohësh, Kalaja e Drishtit mbetet një ndër destinacionet më interesante në Shkodër për historinë që mbart prej shumë shekujsh. Kryesisht turistët që e vizitojnë janë ato të huaj. Arben Buhaj jeton së bashku me familjen e tij brenda Kalas. Ai bën edhe rolin e udhërrëfyesit për gjithë turistët që dëshirojnë të vizitojnë Kalan e Drishtit dhe zonën përreth. Turista ka bëllë, në thonë dhe më shumë sa si vjetë. Gjerman më shumë ka. Gjerman, Hollandes, Frances. Turistët, thot Arbeni, janë të interesuar për të njohur me historinë dhe bukurit e Drishtit. Tu ko ka ndiku drivasin shekullën 13-14, i kja. A shkatru me pejtu, këtë totalisht mas zekës kanë e bëllë. Turistët kanë më shumë qef me dalë në kala. Destinacionit të nështë me dalë në kala. Tjetër që mund vizituet këtu? Psa në gjë, kishat, me i tepi. Vita zona, mu la 4 minuta, 5 minuta, ha bojnë pejtu. Zona Drishtit njëtë për rëndësine sa ekonomike dhe kulturore që në kote hershme, duku mbështetur në gërmimet arkeologike, mendoj si Drishti ka themele ilire ose romake.